Ish kreu i inspektoriatit të mbrojtjes së territorit në Gramsh Alban Rodhe i shpallur në kërkim për shkelje të barazisë së pjesëmarrjes në tendera apo ankande publike, është vënë këtë të shtunë në prangat e policisë. GKKO e ka dënuar këtë person me 6 muaj burgim, ndërsa ishte në kërkim, deri këtë të shtunë kur u bëi mundur edhe arrestimi i tij. Arrestimi i këtij shtetasi u bë në vijim të punës për kapjen e personave të cilët janë shpallur në kërkim për veprimtari kriminale të ndryshme. Në kuadër të planit operacional sundimi i ligjit nga shërbimet e komisariatit të policisë Gramsh, dosje i ka kaluar SPAK-ut, i cili po bën të gjitha veprimet procedurale dhe hetimore lidhur me këtë rast.